Mirë, do të ndalemi tek zhvillimet më të fundit në Serbi. Presidenti Aleksandar Vučić më në fund ka pranuar se ka pasur parregullsi në zgjedhjet e shkuara dhe për këtë qëllim duket se do të kemi sërish zgjedhje në Serbi. Por jo vetëm kaq, edhe ndryshime në qeveri. Kryeministrja Ana Brnabić mund të jetë kryetarja e parlamentit. Jo vetëm kaq, por edhe për tema të tjera do të kem kënaqësi që të bashkëbisedojmë me Beograd Miličević, aktivist. Zoti Miličević, të falenderoj për kohën, të përshëndes. Many thanks for your call. Mirëmbrëma, good evening. Faleminderit juve dhe mirëmbrëma. Mirë, doja ta nisja në fakt që nga deklaratat e fundit të presidentit Aleksandar Vučić, ai ka paralajmëruar ndryshime në qeveri. Një ndër to, kryeministrja Ana Brnabić mund të jetë kryetare e kuvendit. Ma konfirmoni diçka të tillë dhe si i keni parë këto ndryshime të paralajmëruara të presidentit Aleksandar Vučić? Pse po i bëm pikërisht tani? Well, as we all witnessed yesterday, of course, the speech was delivered by the president of Serbia, Mr. Vučić, of course. Presidenti Vučić mbajti fjalimin e tij duke sinjalizuar disa ndryshime, outlining some new possible changes within the structures, including the prime minister. Brenda infrastrukturës politike, përfshirë kryeministren. So Ms. Brnabić, of course, will be nominated as the parliament speaker, which Ndaj, zonja Brnabić do të emërohet kryetare e parlamentit. Erdhi si surprizë, por është diçka që do të bëhet. So ahead of us, of course, Serbia is also facing at present Serbia po përballet aktualisht edhe me number of different complaints that were ankesa dhe kritika të shumta lidhur me zgjedhjet, të cilat në një farë mënyrë njollosin kushtetutën e re të parlamentit dhe kanë çuar në përsëritjen e zgjedhjeve në Beograd. Qartë. Zoti Miličević, ndoshta mund ta jepni lajmin e fundit, kush pritet që të jetë kryeministri i Serbisë mbas këtij ndryshimi? Sa duket do të jetë kryetare e kuvendit Ana Brnabić. Zoti Vučić në fakt tha se nuk do të ketë më kryeministre grua. Well, at present, they're not really 100% sure which name will emerge. Për momentin nuk jam 100% i sigurt se cili emër përflitet, por sërish just known to the general public just yet, of course. So therefore, it's not going to be sort of easy now to mark those who might take over a prime minister's position. Some of those were saying basically that perhaps kontrolluar të gjithë zërat sa i takon emërimit të kryeministrit. But again, por sërish i takon partisë të nominojë atë dhe jam i bindur se emri do të njihet shumë shpejt, do të bëhet i njohur shumë shpejt. Sigurisht që doja të flisja me ju edhe për zgjedhjet, të cilat tashmë duket se janë në horizont, duke pranuar edhe parregullsitë. Aleksandar Vučić konfirmoi se ato do të zhvillohen, por përpara se të shkojmë në këtë pikë, doja t'ju pyesja në kuadër të fjalimit të Aleksandar Vučić, duket se ka lënë shumë gjëra të nënkuptohen, një ndër to edhe për një destabilizim të situatës së sigurisë në Europë. A mund na e shpjegoni pak më qartë se çfarë ka dashur të thotë presidenti serb? Well, obviously, Serbia is the candidate for joining the European Union alongside other Serbia countries është një in vend Balkans. kandidat për bashkimin me kandidat për të antarësuar në BE dhe natyrisht duhet të përmbush kriteret e duhura që nevojiten sa i takon zgjedhjeve. Por procesi i zgjedhjeve në Serbi u shënua, u karakterizua nga parregullsi të shumta
including the local civil society organization that published a detailed report on those dhe përfshi shoqërinë civile e kritikuan procesin e mbajtur në Beograd. Ndaj, shteti i Serbisë ka një sfidë të madhe përpara, sepse duhet të tregojë se është në gjendje të bëjë zgjedhje sipas standardeve më të larta. Pati një sër paregullësish si blerja e votës dhe abuzimi mediatik sa i takon avantazheve elektorale, gjë që u kundërshtua ashpër nga opozita dhe shoqëria civile. Sidoqoftë, procesi i zgjedhjeve në tërësi procesi i zgjedhur në tërësi u fituan nga Partia Progresiste Serbe dhe Republika e Serbisë do të jetë në kontrollin e saj në vitet e ardhshme. Është kritike që të kemi forcën e partive të opozitës, e cila ka një rrugë të gjatë përpara për të treguar në parlament se qeveria duhet i marrë zgjedhjet seriozisht dhe t'i zhvillojë ato në standarde më të larta. Dhe si përfundim, personalisht nuk pres shumë zhvillime në parlament, por do të kemi një farë tensioni për zgjedhjet në Beograd, jo vetëm për shkak të qëndrimit të opozitës, por edhe për shkak të qëndrimit të qytetarëve, që e kundërshtuan rezultatin e parë. Of course, the elections up to the standards they deserve. Zoti Miličević, çfarë thot opozita, çfarë thonë sondazhet? A mund të ketë rotacion politik në Serbi mbas këtyre zgjedhjeve, pra presidenti Aleksandar Vučić dhe partia e tij të humbas, apo kjo përjashtohet si mundësi? Well, Vučić is not a candidate in the elections, and that was one of the major nuk është kandidat në zgjedhje. That the Serbia and its voters experienced in Serbia. They tend to believe that Vučić was the candidate in the last elections. Ata u përpoqën t'i bindin votuesit se Vučić ishte kandidat në këto zgjedhje, por e vërteta është se nuk ishte i tillë. Which makes, as I said, many of those voters to believe that he was one of the candidates. Përmes ndikimit mediatik, Partia Progresive Serbe u mundua të binte elektoratin se Vučić ishte kandidat. Natyrisht mund të dalim me përfundimi se partitë e opozitës i fituan zgjedhjet. And witnessing what we have witnessed and what was of course, translated into Audi report and CETA report, of course, which was quite significant and remarkable report, basically, that was published. Of course, I do expect a huge battle, which was also announced yesterday by Mr. Vučić himself, of course, once he delivered the speech. Pas fjalimit që Vučić mbajti ditën e djeshme dhe gjatë fushatës mund të presim një retorik jo vetëm të ashpër, por një presion të forcuar ndaj votuesve. Unless there will be a change within the particularly some of the election, of course, legislation, particular elements, of course, that would enable much more conducive environment for the election process, we may again see potential fraud environment that could put in jeopardy the final election results. Të njëjtën atmosferë me ndikimin rus që vuri në rrezik rezultatet reale. Presidenti Vučić ka konfirmuar se parregullësitë në fakt janë vërtetur më së shumti tek votuesit që vinin nga Republika Srpska, por gjithashtu edhe nga Bosnia Hercegovina.
këtu I referohem zgjedhjeve të shkuara. Çfarë na garanton se në zgjedhjet e ardhshme ky numër votuesish nuk do të jetë sërish prezent? Well, of course, this is part of the process, and Kjo është pjesë e procesit. shouldn't be really something we are going to witness in është diçka që ne do të shohim gjatë procesit elektoral. Republic Election Commission as the central Duhet të jetë Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ai që shpjegon procedurat dhe që menaxhon procedurat për zgjedhjet. Presidenti është vetëm president dhe roli I tij është shumë I egzageruar dhe I abuzuar nga vetë presidenti që mban postin. Ai e udhëzon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që se çfarë të thotë votuesve. Number of them that appeared in Belgrade. Është e vërtet që pati shumë votues të huaj në Beograd, të cilët nuk duhet të ishin aty. Prandaj, duhen ligje dhe masa të mirëfillta për të bërë që votuesit të jenë ata të Beogradit. Nuk jemi të sigurt nëse kjo do të bëhet. Some of those were registered as eligible voters, of course, in Belgrade in the last 6 months. However, it is disa prej tyre janë regjistruar në Beograd në 6 muajt e fundit, disa nga këta zgjedhës të huaj, dhe kemi pasur raste kur 50 persona janë regjistruar si antar të së njëjtës familje për të votuar. Not only by the opposition party, but the civic activists as well. Ndaj është e nevojshme një reagim jo vetëm nga opozita, por edhe nga shoqëria civile, që të tregojnë se zgjedhjet mund të kenë probleme. Will be strictly actually monitored by the Ndaj unë besoj se këtë herë këta votues të huaj le t'i quajmë do të monitorohen me kujdes nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve dhe shpresoj që kontrolli ndaj tyre të jetë I përforcuar I dyfisht në mënyrë që të shmangen mundësitë që skenari I mëparshëm të përsëritet. Po, zoti Milicevic, doja t'u ktheja edhe një herë pas tek fjalimi I presidentit Aleksandar Vučić. A ka folur ai gjatë këtij fjalimi për sa I përket situatës së sigurisë, jo vetëm në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por edhe përtej tij? Well, that was part of his speech, of course, and this Kjo is not ishte the only pjesë e one. fjalimit të tij. Appearances, he do always mention Dhe në çdo deklarat ai përmend çështjet e lidhura me sigurinë, sidomos ato që kanë të bëjnë me Kosovën, dhe procesin e negociatave që ka ecur pa një progres domethënës. Dhe ai përsërit të njëjtat fjali se ka mundësi për përkeqësim të situatës, por sidoqoftë në deklaratat e tij ai nuk ka treguar për ndonjë konflikt serioz në vendet fqinje, gjithmonë për vendet fqinje. Po për çështjen e dinarit, ka folur presidenti Vučić, cili është hapi I radhës që do të ndërmarrë Serbia në lidhje me këtë çështje?
Well, Serbia already, I think, defined their response to Serbia ka përcaktuar përgjigjen e saj ndaj Bankës Qendrore të Kosovës për të ndaluar përdorimin e dinarit dhe po kërkon një qasje më aktive për të gjetur një zgjidhje përmes procesit të dialogut. Vendet perëndimore dhe aleatët e Kosovës, por disa prej të cilave janë dhe aleatët të Serbisë, janë të unifikuara në opinionin se qeveria e Kosovës dhe Banka Qendrore e saj duhet ta zgjasin, ta shtyjnë vendimin për heqjen e dinarit. Përveç kësaj, Kosova pretendon se bëhet fjalë për një çështje të brendshme por pavarësisht kësaj, lëvizja e saj përbën probleme për disa shtresa të cënueshme të shoqërisë. Ndaj nuk mund të perceptohet vetëm si një çështje e brendshme. Ajo duhet përfshihet si të perceptohet si një çështje që rrjedh paralelisht me dialogun, ku duhet diskutohet edhe krijimi i asociacionit të komunave serbe. Çdo gjë tjetër, vetëm sa e zgjat dhe shtyn më tej zgjidhjen dhe rrit tensionet mes Serbisë dhe Kosovës, gjë që krijon edhe një shans, një mundësi për përkeqësimin e marrëdhënieve. Po, zoti Miličević, kam edhe një pyetje të fundit. Doja perceptimin tuaj në fakt në lidhje me këtë. A ka ndikuar Rusia në zgjedhjet e shkuara në Serbi? Well, there are no indications actually or indicators Nuk ka tregues që të sugjerojnë se Rusia ishte përfshirë në mënyrë direkte apo indirekte në zgjedhjet në Serbi. Sidoqoftë, ka mundësi që palë të treta të kenë influencuar grupe të posaçme, grupe të zgjedhura, of this direct, of course, or indirect engagement. However, we all know basically, and we've been witnessing in the past that ne kemi parë në të kaluarën se disa vende kanë pasur interes për të ruajtur tensionet në rajonin e Ballkanit, ku ambienti është i brisht, por në këtë moment of course crisis and the aggression towards Ukraine, so that might not be really the possibility. Nuk besoj se ndërhyrja e Rusisë ka qenë e mundshme, duke pasur parasysh edhe angazhimin e saj me Ukrainën. Qartë, zoti Miličević, të falenderoj shumë, të urojmë mbrëmje qetë. Kënaqësi.